si ekzaltova, e shiko. Jo, a mbyllë gjithë e gojën edhe ju thotë edhe në qendër të vëmendjes vet. Kaq! Urime, bravo! Bravo! Ej, ej, Ja, ky është djali i vërtet. I vërteti. Do i poston. Tu zhyqe, tu zhyqe, tamam. Nuk i poston. Tamam. Kaq. Ej, o tani, tu zhyqe. Ej, o tani, tu zhyqe. Ej, o tani, o tani, se nuk ke, o tani, po ti s'di mu zhyt, o tani, se s'di mu zhyt, ti kanë me të zvarr, kanë me të zvarr, kanë me të zvarr. Për fjalën ku flet tu se të dëgjoj. Kërkoj falje, kërkoj falje, kërkoj falje, kërkoj falje, kërkoj falje për atë që bane. Mikrofonin tani shpejt. Përgjigju pyetjes tash. O, Hajde, tash përgjigju që folet ti vlla, koha juar mbaroi. Hajde, përgjigju O, pyetjes. zot mërtani, Do e s'pas ke pranoje qenë në shtëpi për tani? vëmendje. Do e pranoje në shtëpi tani? S'pas ke qenë për O, do e vëmendje. pranoje në shtëpi tani? A do e pranoje në shtëpi tani? Jam i qëndrueshëm. A do e pranoje në shtëpi? Loj tani zhvilloj A do e marrëdhënie. pranoje në shtëpi tani? Lutem për Ken se kam A do e pranoje në shtëpi tani? Pas ke qenë i Unë tmerr. zhvilloj marrëdhënie. Ore, ministër, po me mendje, bëj me mendje. Unë nuk du të nga vetja. Po Unë jam ai që që ti jem kundra. Jam ai që kam ato Kur të vinte Qa votimi thon, kështu. Qa thon? Kush unë për ty? Po, që s'ke thënë? Për ty? Jo në ofendime... Fare, po s'kam, s'jam budalla unë. Po, në kuptimet ke pas bukura. S'ka gajle. Ah, s'ka gajle. Ato i thot. E di qa është, dalin ta shpreja që të gjithë mëkatojnë, po zgjedhim mëkatet tona, kështu dhe ti. Je i vazhdo Ti mëkatar punët e je, tuaja, po, e- Nga që i ke zgjedhur. Je e vetja, edhe je e mendon se vetja, je jam i më mirë se vetmi tjerë. njeri O, Greta. që nuk ka mendu budalliqe për ty. Nga gjithu, i vetmi, Me. i vetmi njeri. Dhe ai që ka mendu që e beson të ke gjë e xhore bravo. Dhe prap je, bravo. Mirë, më. Je shumë, shumë, mu po më qef. Unë analizoj, jam kurioz të di me kë po jetoj. Jam analizoj. Po nuk- Po se kam fal atë, akoma. Të lutem edhe një herë. Se kam Pse ti fal. kujto ti se unë them ti pse me kë jetoj, jetoj me kë dush. Po çfarë dush Po si pra. dush. Jeta është e jote private, plus e gjë tjetër që ti artistët valla. Dhe artistët kur duan, unë e di ç'do thot artist. Jeton privatisht artist, sepse je për tjerët. Nuk komandohet artisti, artisti ka shpirt të madh. S'mund të thonë mund ty si balerin që je apo si balet maestre që je, se ndoshta si keni jeni dhe të zot për ti. Kalu, ato nuk mund të them për ty personalisht që ti je kjo. Unë e di se çfarë je ti, se di çfarë shpirti ke. Se kam pyet 3-4 herë në pyetje që ti se ke pas mendjen dhe kam thënë, Nina është si mendoj, unë, nuk ta them se çfarë. Ne. Por vetëm një gjë ke që Po je në e herë të lirë. shpëton. Tani ndrotë Je do e ftohesh. lirë. Mirë, hik Kaq. ndro. Mirë. Flas Pasi pastaj. kur je, kur jo, nuk e du ta shiun, ma pastaj ta shihesh Shko, me mendja. ta Unë ta shih kuptoj që po flas me mbretëreshën, këtu dhe ja, aty këtu e du me mendjen. Pastaj nuk i du kështu. Kështu nuk i du. Nuk bën Mbaroj. merak. Ciao. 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 Merë peshirin, o tani! Tani! Vazhdoni. Tani, Si? pas pyetjes time. Gjysëm? Pëlqeu shumë. Po. Ra apo? Më fal, unë e kuptoj që po bëhet personazh, po qa, unë nuk e marr vesh se qa thot. Po kështu po personazh, se nuk mundesh me bëj një muhabet me e kuptu çfarë mendon, se ai si ka si normale, ai është bipolar Po komplet. pra, këtë po Po them. pra, po as mundesh ti Ora atitën, ai hipi. Edhe ka humb dhe atë Pastorari që identitet. ti ka punën, Ka humb dhe atë identitet që ka pas jashtë, se këtu Si mbaron identitet shëringa, në orën 3 duhet me marrë E, prapë për me Ky shtim 4 identitet orë këtu s'ka tjetër. krijuar akoma, po ka humb atë që ka pas Imagjino, jashtë. ka nxjerr për darkë edhe ka hangër chicken and chips. Vend për me thanë, jo, nuk e du darkën, mos vi. Qa ndrove Po, temën, po, ndrove po, këtë po, temën. Të rrinë, qëndrojnë, marrin zarf zi. Ja, ja, të Du rrinë me të dalë. tani, të O rrinë du atë darkë tani. për dashurinë teme e du kështu, me peshke me gjitha, nuk e du hebs. Ej, të rrinë atë tani, të rrinë atë tani, se tani është tema e lojës sot. Është Kaq tema, pas ke për thënë ti? tema është për momentin tani, ej. Po pse u Po, dia, çove si u kur ma çumiri? zgjodhe, Si u çove si po u çumiri? qeke- Pa Selinin pra thashë po Çeke më Selinin. Si u çumiri u çove edhe ti, interesant. Pa Selinin. Ua, a beshti mirë ti po? Unë marroj për Selinin. Ë? Marroj për Beshti mirë Selinin. ti po? Unë marroj për Si e Selinin. po beshti mirit? Finish. Ti erdhe me një qëndrim këtu, ç'ndroj, u bone beshti mirit më njëherë? Më njëherë re pjo, re re pre e fjalën Unë e futa mirit. në lojë edhe shne. Ore, Më ta pakin. Tani do zhvillohen A shef sa është me mojë qëndrimin? Ti, ti. A shef sa është me mojë qëndrimin? Po, po. Okej? Po pra ne rrim Nëse kështu ti. erdhe. Ti do shkosh Nëse deri në erdhe, finale, Erdhe edhe me atë ja. besimin Okej. dhe me atë respektin për mua që po marr qëndrimin. Po ç'a ndodhi me ty? Qa me ba? Për dy ditë e O, ndrova Roger, qëndrimin. ta bëj Po pyetje. shko u bone beshti mirë. Ja. Shkjo të marrë lojë. Jo me ndru qëndrimin çdo dytën ditë. Okej? Jo, jo. Se po thua e ndrova lojën. Shkjo të marrë Pritet, lojë, se okej? po Me marrë qëndrimin për ditës pas deri tash. Ç'ka kallzon karakter? Okej? Ç'ka kallzon karakter? Po ftofe tani. Kjo është liga e drejtësisë, jo jo. Po ftofe tani. Kjo është drejtësia, Fikse jo po ti. ftofe tani. Okej? Thuj Tani se po ftohet. Tani e din çfarë bën për veti, pa merak. Se s'merr urdhna po i sikur duhet miri të në ti. shiring. S'merr urdhna që s'merrni ju mes vetes. Nuk merr urdhna. Artani e din çfarë bën. Me gjithë legionin e animesur mrena. Po, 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 po. Drejtsin, drejtsin. Ja me Justice League, valla, what the Avatari, Ja, avatari do fiket. Goku, Erdhon jam Batman. Ej, Se kuptove ti. Scenario, tha, unë jam Batmani, tha. po John Cena, John Cena, you can't see me, John Cena. Mos vaj ora, ora, vetëm ndryshe ndrimi për dy ditë, mos vaj ora. S'bëndi, unë i thash tyre s'bën, nuk ka s'dëgjuar. Kallzon karakter me moj qëndrimin, o Roger, ti ndrua për dy ditë. Jo, Si karakter. S'bën, këta s'më I dëgjuan. kla se do ftofesh po ik. Ju thash s'bën apo Pastaj s'e jo, thash? që unë po jap një mesazh ti që jam shumë i ndinjuar dhe prapë i qutu. Ej! Jam prapë, du të vuj unë. Do të thotë derisa të shoh Dhe që po falje nuk i ftohet, kërkove nuk për më ofendimin ndrejti. që i Kjo ke këtu bërë. më- Pa mikrofon nuk ashtu. Atëherë fillojmë nga fillimi. Dhe falje nuk e kërkove. Pa mikrofon ti ti ke komplet mundi kot. Atëherë, Je- po ta themi diçka. Mikrofonin Nuk edhe ndron fol. derisa të stofet trupi im. Po pse? Po sepse dua që O la bubu, la bubu, po s'ke mundësi ti mu marrë me atë, Po o s'u la merr me- bubu. S'ke mundësi mu marrë ti me te. O, vlla, Ti je lutem, ushtari, ti je ushtari perandor. Po mos La bubu, është e pamundur. O la bune, o la bubu. Po ta kisha motër, nuk e pranoja Ai ushtari. dikush jep. Jo, Selinën mos e prekni, Të mos e ran, prekni të ran Selin. flatra. Mos e Re, prekni Selin. bap pes me patate. Ik bëu me pure me mirin tash. Ik bëu pure me mirin tash. Rrini tani se ju përballoj ju, s'ka Bë problem. komplet re. Komplet. E? Ose Naldo, mund t'ja sqarosh Ja ministrin thash, për po, ja momentin. thash, Mund t'ja sqarosh ja malin. thash, e, pra. ja, po, ja thash, S'kam pra. të më i banë se jeni lojtar Me do, këto lloj qasje që ka ky.